Vespa pra, është këngë, super këngë. Cute, po janë këngë Shiko, po janë është këngë që këngë verore. kërcehen. Po kam mbetur brenda kuadrit të vajzës së ëmbël dhe të Po, e mirë. ëmbël, e Xhesira ëmbël, ka pasur vazhdonte të gjithmonë ishte këtë, madje ëmbël. edhe e shoqëronte edhe me sjelljen e saj shumë e ëmbël, shumë e çiltër, shumë fëminore, unë nuk e njoh personalisht, por që në publik ajo ai imazh ishte krijuar Madje, shumë fëminore. madje dhe kur çiltër. bashkëpunonte me artist meshkuj, si në rastin e Mozik, në videoklipe ajo shihej e distancuar, pra bënte lëvizje dhe më shumë kishin skena veçmas se sa skena bashk. Më pas ajo u rikthye sërish baladave me Chelsea i zemrës, Sekreti im që Sekreti është në im. bashkëpunim me Piro Piro Çakon. Çakon, po. Por ndryshimi, do të thuash diçka? Jo, do Para të thoya se kalojmë më te kujtove ndryshimi. këtë të Piro Çakos që kombinimi Xhensila Piro Piro është Çako shumë i bukur. Chef kiss, është me thënë, është perfekt. Ai nuk e di, ai sikur janë nxjerrë në pa të gjithë vokalin, të gjithë Xhensila ndjenjat e ka saj. super vokal Jo, dhe kjo vlen të absolutisht. theksohet. Po është do me Ka thënë, zë është shumë ka bukur. super hite Xhensila me Piron. E vërtet. Paris, Chelsea Paris është shumë i zemrës, bukur. ka bërë, më ishte është perfekte.